Presidenti rizgjedhur i Turqisë Recep Tayyip Erdogan ka hyrë mes tensioneve Kosovë-Serbi me qëllim për të qetësuar situatën dhe ka kërkuar që palët të ulin në tavolinë për të gjetur zgjidhje. Përmes dy bisedave telefonike, Erdogan ka kërkuar nga Kurti dhe Vucic të ulin tensionet. Sigurimi i progresit në procesin e dialogut është mënyra e vetme për vendosjen e paqes dhe stabilitetit të qëndrueshëm në rajon, thuhet në një njoftim të presidencës turke, sipas së cilës presidenti Erdogan ka theksuar se Turqia është e gatshme të japë çfarëdo kontributi për procesin e dialogut.